Në 14 maj, Shkodra do të vulos fitoren e koalicionit bashk fitojmë dhe me njëherë nisim punën për të vënë në jetë programin tonë për këtë 4 vjeçar. Kështu shpreh kandidati i koalicionit bashk fitojmë Bart Spahia në takimin përmbyllës të rajonit numër 4 ku theksoj se programi i hartuar nga ekspertët më të mirë jep Shkodrës shkëlqimin që meriton. Është një program i cili ka disa shtylla kryesore, siç është Shkodra me zhvillim të qëndrueshëm ekonomik. Sigurisht ne synojmë orientimin edhe të politikave tona përsa i përket infrastrukturës të jenë të nërthurura me ato kolona të ekonomisë territorit tonë si që është turizmi. Ta sjellim Shkodrën në një pikë referimi, jo vetëm përsa i përket në rang kombëtar, por edhe në rang rajonal. Unë kam bindjen absolute që qytetarët e Shkodrës janë gati të na mbështesin, ne do duhet të kontaktojmë sa më shumë, të kërkojmë të na bashkohen të rrugtim tonë drejt fitores sigurt. Të 14 majit. Frym fitore e besim dhe shpresë këtë po dëshmojnë shkodranët në takimet e zhvilluara me to. Prandaj edhe vota e tyre do të jetë për koalicionin bashk fitojmë, për çollën mesazhin e tyre kandidatët për këshillin bashkiak. Unë ju baj thirrje që të njëna filejt e votimit, të themi gjithve, të votojnë numrin 2, zotin Bart Spahia. Të fleta tjetër e votimit, kena një list me vajza e djem, me zonja e me zotni të mrekullushëm, profesionist të qytetit të Shkodrës, të cilët janë në nësiklën e koalicionit bashk fitojmë se Shkodrani. As nuk shitet, as nuk blehet, problemi është me i qute votimet dhe besoj se të gjithë kanë me votë. Shkojmë gjithë votojmë me datën 14 maj, vota është shenjtë, se cili prej nesh duhet ta shikojë si gjë më të vlefshme, të mos shitemi, të mos blihemi, sepse secili prej jush që ndoshta mund të gënjehet, të shitet në fakt ka shitë Shqipërinë. Ne jena alternativa ma mirë. Bart Spahia është alternativa ma mirë për këtë vend, është djali që e donë këtë vend, djali që e punën për këtë vend. Vota për numrin 2, Bart Spahia dhe mbështetja për koalicionin bashk fitojnë, po shtrihet në të gjithë territorin e bashkisë Shkodër.